është vëzhguar për herë të parë reja e parë planetare e deformuar. Deri më sot mendohej se rret planetare apo disqet e tyre të krijuara nga gazra, pluhur dhe element kimik kozmik të ishin të sheshta. Por në fakt 1300 vite dritë larg tokës në ujësinë e Orionit është zbuluar një sistem i trefisht, i cili përbëhet nga tre yje, një disk planetar i deformuar me një anazë jo lineare që përbëhet nga pluhura me masë 30 herë më të madhe se të tokës. Kjo e fundit është e mjaftueshme për të krijuar dhe formuar planetet të tjerë të rinj. Pas këtij zbulimi, shkencëtarët kanë hedhur hipotezën se planetet që ndodhen jashtë sistemit diellor mund të jenë krijuar nga disqe prej gazrash dhe pluhurash kozmik me forma të çuditshme dhe të ndryshme, përmes sistemeve yjore të shumë fishta. Pra jo domosdoshmërisht në gjithësi, sistemet e ndryshme janë të njëjtë me sistemin ton diellor, parametrat e të cilit nuk mund të merren si etalon. Sistemi GW Orionis është arritur të vëzhgohet me anë të instrumentit Sphere të një teleskopi gjigant të Agjencisë Evropiane Hapësinore, në bashkëpunim me teleskopët ALMA, një bashkëpunim ndërkombëtar që përbëhet nga 66 radioteleskop të vendosur në 5000 metra lartësi në shkretëtyrën e Atakamës në Kili.